Sure e cila I ka zbrit pejgamberit alayhi salatu wassalam në një moment të sikletshëm të tij, në një kuvend të mundimshëm për atë alayhi salatu wassalam, derisa ai po fliste me disa krye udhëheqës të arabëve të Qurayshve. Dhe atë janë Utbetu ibn Rabi'a, Shejbe ibn Rabi'a, Amr ibn Hisham, I njohur Ebu Jehel, Ebu Leheb, e të tjera prej emrave si Umej ibn Khalef, tituj dhe emra të cilat kishin frenat e pushtetit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në botkuptimet e njerëzve, në perceptimet e njerëzve, gjithashtu edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, deri në zbritjen e kësaj sureje, ishte që njerëzit janë në bazë të pozitave. Ata lëvizin me pozita, I dojnë njerëz me pozita dhe I çmojnë njerëzit të cilat kanë pushtete. Andaj pejgamberi alayhi salatu selam, duke u nis nga ajo çka ja kuptojnë njerëzit, shpresonte mos pe pranon Islamin një njeri I madh I arabëve, e pastaj ta pranoje fejen e Zotit të drejtë të gjithë arabëve. Kështu mendonte pejgamberi alayhi salatu selam. Dhe në një moment prej momenteve, njëri prej miqve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte I verbër qor. Dhe derisa pejgamberi alayhi salatu selam ishte të fol me ta, vjen dhe e ka për dorë pejgamberin alayhi salatu selam dhe I thot: ja Rasulullah, allimni, oj dërgumi I Zotit. Ai nuk e dinte me kana të fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk e dinte sa I tashush me do të mbulloj në perceptimin e tokës. I tha: ja Rasulullah, mësom. Edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam u ngushtu, jo për veti, sa ai ishte prej të mirëve, po u ngushtu se ata kanë me prish punën kur ta shohin një çorr I cili s'ka pozit, pi vjen pejgamberit alayhi salatu wassalam tu kon ata. Nga se në perceptimin e të mlojve është njerëzit pa vlerë, s'kan vend ata ku janë ata. Edhe Allahu xhelle xhelalu e zbriti këtë sure jo për këtë rast, po për me vendos ligj të kuptimit dhe botkuptimit dhe çish duhet një mendu gjanat. A është vlera në pozita, në pasuri, në pushtete, apo vlera qëndron dikun tjetër? Allahu xhelle xhelalu e ndroi mizanin, e pruni mizanin e sakt dhe tha: wa huwa yakhsha, çmoje këtë çorin, çmoje. Mos ja kthe shpinën dhe mos umrol ndaj atina. Dietar thonë ky çorri nuk I pa mrolat. Por Allahu deshti me ndru ligjin, tha çmoje këtë. Wa huwa yakhsha, se ki tutët Allahut. E ata istaghna, ai s'intereson për Zotin. Allah e pruni ligj dhe normë të vlerësimit gjërave. Cili është? Pasuria, pushteti, forca, komoditeti, luksi, asnjëra. Cila është? Allahu xhellahu ala tha në Kur'an: inna akramakum inda Allahi atqakum. Kjo norma me të cilët shkohet te Zoti. Edhe pse kjo normë është vështirë mu praktikuar në fushën reale. Tha Allahu xhellahu ala në Kur'an: ai më me pozitë te Zoti dhe më I ndershëm te Zoti, cili është? Ai I cili tutet Allahut më shumë. Ai I cili ka dronë Allahu xhellahu xhelalu më shumë. Ai I cili respekton ligjin Allahu te bareke ve teala më shumë. Pastaj Allahu xhellahu nga kjo skenë dolte një skenë tjetër dhe boni një krahasim Zoti jon të mrekullueshëm mes kibrit të këtyre njerëzve dhe zanafillës së tyre. Pra me e matë kibrin e tyre ishte shumë I ranë. Për I ka vjen që ki njeri cili e ka gjithë këtë kibër, tha Allahu xhelle xhelaluhu: kutile l'insanu ma akfara. I malkuar qof njeriu, pra pabesimtari, sa mohues që është, sa mendje madh që është. Pastaj tha: min ayyi shay'in khalaqa. Këtë kibër dhe mendje madhsi, a ka harru ki për çka është krijuar? Për çka kriju njeriu? Min nutfetin, nga një pik ujë ka kriju Allahu xhelal njeriu. Fa qaddarahu, pastaj e ka formsue. Andaj thanë dietarët se njeriu kur e haron zanafillën e vet, rritët, bëhet mendje madh, kryen neç. Andaj në Kur'an vijnë dy gjëra gjithmonë bashkë. Në Kur'an
gjithmonë vinë dy gjëra bashkë. Emra dhe cilësitë e Zotit të mëdha, më të larta, më absolute. Wa huwa al-Aliyul Azim, dhe ai është më i madhi dhe më i larti. Dhe krahas emrave të lartë Zotit vjen zanafilla njerit. Po e kuptoj njeri çfarë zanafille ka, sa i dobët që është, dhe e njeh kudretin dhe emrat e Zotit ve te bareke ve teala, e drejton gjadën, del në gjadë ku duhet. Cila është gjadja? Gjadja është Kur'ani dhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Allahu xhelal kujtoi ata njerëz dhe na kujton neve gjithmonë çka ti lexojnë këto ajete, nga çka jena krijuar, pi çka jena formuna, a meriton njeriu me e bë çallom? Wallahi njeriu kur e shef se si nervozohet, se si hidhrohet, se si zemrohet, se si çon fluan, vetëm se haron kudretin Allahut mbi ta. Njani prej njerëzve të mirë të gjeneratave të para e pa njanin të ere shërptorin e vet, e pa të ere. Dhe gjithashtu kjo i ka ndodhur dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e pa një njeri të ere kanë robin e vet, e pa të ere robin e vet. I shkoj pi përmas alayhi salatu wassalam dhe i tha: dije se Allahu ka kudret mbi tyje ma shumë se ti mbi këtë robin. Ma e men, gjithmonë kur tyje nefsit të ngritët lartë, vetja jo të qonë krenari, ma e men, Allahu ka kudret mbi tyje, Allahu ka fuqi mbi tyje. Gjithmonë kur ti me ndonë se mund është mi abot dikuj qish do ty, qoftet e ndaj bashortës, qoftet e ndaj fëmijut, qoftet e ndaj vllaut, qoftet e ndaj shokut, qoftet e ndaj punëtorit, qoftet ndaj kujt do qoftë që ti ki pozit mbi ta, dhe ti me ndonë se mund është musil qish dush me ta, vesh një send kurtoje. Fjalën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, Allahu ka takat mbi tyje ma shumë se ti mbi këtë robi. Ti edhe me pas takat një dit lodhësh, me dhanë takat Allahu sa të dush ti ki mu lodh. E kudreti Allahu mbi njeriu është i pakufizueshëm. Andaj tha Allahu gjenë në Kur'an: min ayyi shay'in khalaqa, pi çka e ka kriju njeriu? Pi një pik uje. A meriton që ki njeri mi u boj madh Allahu xhelel xhelalu? A meriton që ki njeri mos mira se ishte Allahu xhelel xhelalu? A meriton që ki njeri me thanë se shumë haram e ka bo Kur'ani, shumë haram e ka bo feja, jo haram, kjo haram, kjo haram? Ai cili o zotnia jot, ai të ka thonë çka është haram? A ki patin dhe një ndërmarje, shefi punës mi thonë: ej, ti shumë ndalese paske këtu, mos e prekat, mos e preket, mos e prekat. Po unë e be kalzoj këtu. Shefi punës çka thot? Po unë e be kalzoj këtu çka është haram, çka është haram. Jo ti. Ti je një punëtor i cili ki marrëveshje si dush leje punën. Një njeri pasanik ka bon një ndërmarje, ju thot njerëzve unë e kalzona këtu. Dhe njeri ju vjen dhe ja diskuton haramin Zotit, dhe i thot shumë harame. Aja ka kriju, aja sa kon hiq. Allah ja ka dhon takatin, Allah ja ka dhon trupin, Allah ja ka dhon shpirtin, Allah ja ka dhon frimin, ja ka dhon bukën, ja ka dhon familjen, ja ka dhon shtëpinë, ja ka dhon krejt, dhe i thot shumë harame. Po ti nuk mundesh ati mi kallzu, ai të kallzon. Kur e ki halal dhe kur e ki haram, kur dush muqu, kur dush me flet, kur e vjen xhami, kur e ki e detyrën tjetër, krejt ai të kallzon. Andaj quhet rob. Ja ibadi fattaqun, të Allahu xhan sura Zumar: o rob temi tut nuk i mua, o rob temi tut nuk i mua, se unë jam Zoti juve, s'keni ju zot tjetër. Andaj njeriu duhet mi pas tut Allahu xhelel xhelaluhu. Ndërsa Allahu këtë ajet çuçi përfundoi: kella lamma yaqdi ma amara, kurse si njeri se ka kryer detyrën e vet, i ka fal 2 recate dhe tash kujton se ka kryer detyrën ndaj Zotit. Jo, detyra e Zotit është shumë më e madhe. Frika për Allahu xhelal kërkohet shumë në dozë më të larta. Andaj Allahu te bareke ve teala në këtë sure neve po na ndryshon mentalitetet. Mentaliteti i parë cili është jo me vlerësu me pozita, po me takvallëk. Edhe e dyta, gjithmonë që neve ta ndrojna standardin e vlerësimit, kthehemi te esenca. Ku o njeri? Kur ta shihsh dikon pozit lart, kujtoje se ajo ka një ditë një pikë uje, dhe ka me ndru jetë, dhe ka mu vërros, dhe ka me rinjallë Allahu xhelel xhelaluhu. Nësa kon bamirës, ilumjaj. Nësa kon keqbërës, mirë për atë. Mirë për atë. Na e lusë për Allahu xhelel xhelaluhu, që Allahu te bareke ve teala mos na mundson që mi u bë krijeneç Zotit ton te bareke ve teala.